Izraeli njoftoi se është duke zgjeruar pushimin e tij toksor në Libanin Jugor me më shumë trupa të dërguara në jug perëndim të vendit. Manëveria sulmet ajrore izraelite në Beirut vazhduan gjatë natës, ku sipas ushtrisë izraelite mbeti i vrarë një komandant i Hezbollahut. Sipas Izraelit, Suhail Hussein Husseini luajti një rol vendimtar në transferimin e armëve mes Iranit dhe Hezbollahut dhe ishte përgjegjës për shpërndarjen e armëve mes njësive të Hezbollahut. Ndërkohë, sipas ushtrisë izraelite, Hezbollahu lëshoi rreth 190 raketa në territorin e saj të hënën. Irani paralajmëroi Izraelin të martën të mos kryej ndonjë sulm kundër Republikës Islamike, një javë pasi Teherani hodhi një breshëri raketash drejt tij. Çdo sulm ndaj infrastrukturës së Iranit do t'i përgjigjemi me hakmarrje, tha ministri i jashtëm iranian Abbas Araki. Republika Islamike e Iranit do të vazhdojë të qëndrojë pas rezistencës me të gjithë forcat e saj, dhe askush nuk duhet të ketë dyshime për këtë. Goditjet e përkohshme që janë shkaktuar nuk mund të dëmtojnë vendosmërinë tonë. Rreth 1.2 milion njerëz janë zhvendosur brenda Libanit që kur Izraeli shtoi sulmet muajin e kaluar, dhe më shumë se 400 mijë njerëz kanë shkuar në Siri. Nga ata 70% janë refugjatë sirian që kthehen në vendin e tyre. Njoftoi komisioneri i lartë i OKB-s për refugjatët gjatë një vizite në pikën kryesore kufitare midis Sirisë dhe Libanit. Filippo Grandi tha se ata shkuan në Liban për të shpëtuar luftës në Siri. Ata tani po kthehen në Siri duke i shpëtuar luftës në Liban.